Mirë mëngjes të gjithë. Dëshiroj të shpërndaj urimin për mbarësi tek të gjithë ata që janë sinkronizuar në RTS Shkodra. Dhe tani është ditën me hapa punë, me ecuri, me ndjesi të veçanta, është një bonus i mirë të cilën çdo ditë e japin të ftuarit në këtë studio. Të bësh pjesë e një institucioni, e për më sakt e një shtëpie institucion, si që është shtëpia e fëmijës, mësë shumë ti është ndjesi, është marrëdhënie humane. Përveç pozicionit dhe korrektesës që kërkon detyra, e shumë çkaje që profesionalisht duhet të jesh në lartësinë e duhur. Shtëpia e fëmijës është një institucion që ka përcjell dhe përcjell breza fëmijësh. Ata kalojnë aty një pjesë që bën pjesë në themelin e jetës, një pjesë të jetës të tyre, shumë të rëndësishme, të paharruar. E ajo shtëpi e fëmijës mbetet aty si një derë, e bazë, si një gjini, të cilën ne në Shkodër kështu e themi, por jo vetëm ne, që mund të trokasësh edhe mund të komunikosh me ndjesit më së shumti, me ndjesi shpirti. Aty janë punojësit. Punojësit që, pavarësisht pozicioneve që kanë, me to gjithmonë mund të flasësh me një gjuhë të veçantë që quhet gjuhë e shpirtit. Unë sot kam të ftuar një prej mësueseve kujdestare në këtë institucion, e cila historinë e jetës së saj e ka të lidhur pikrisht me shtëpinë e fëmijës, më së 30 vite aty. Me mua sot në studio është zonja Mimoza Kadria. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Është shumë kënaqësi, Mimoza. Unë e shoh që komunikimi juaj, buzëqeshja juaj është një ftesë shumë e mirë për të bashkëbiseduar. Më vjen shumë mirë. Ndoshta ky është edhe një aset i juaj që me buzëqeshje dhe me mirësi kur të drejtohesh të jep një komunikim të mirë, apo jo? Faleminderit. Jeta juaj është përfshirë në institucionin e shtëpisë së fëmijës. Si do ta përkufizonit me pak fjalë këtë periudhë, aspekt të shkurtër? Unë kam shkuar në shtëpinë e fëmijës në një moshë të re, gati 27 vjeçe. Edhe kur më erdhi ftesa për të punuar te shtëpia e fëmijës, ndjeva një si të brendshme, një ndjenjë të brendshme, një luhatje të brendshme, se thash si do ta përballoj jetën e këtyre fëmijëve. Dhe fillova punën në vitin 1975, për herë të parë. Unë në fillim isha mësuese në Bërdic, edhe isha mësuar pak a shumë me fëmijët, me nxënësit. Po të përballoje një institucion tjetër, një raport tjetër me fëmijë, do ishte edhe më impenjative. Shumë e ndjeshme në shpirt, si thua, se kishte të bëje me shtëpi fëmijë, ku do përfshiheshin aty të shkonte mendja te jetimët. Dhe kështu fillova në nëntor të vitit 1975, që shkela për erë të parë të shtëpia e fëmijës Persa Grabova, që është po, institucion, shpita. Se kam patur një shtëpi të vjetër, po kjo ishte institucion i ri që ishte bërë për të grumu fëmijët. Edhe aty pash sa yra, kujtoja se do ishin pak fëmi, po kur më grumbulluan që kishin qef sa persona të ynin në filim të rinj, i grumbulloheshin me njerë. Edhe të përqafonin se kush e di se qa do t'ju jepja, e merrnin thjesht një... Me pozitivitet. Një njeri që po i afrohesh atyre. Për erë të parë, u mbështodhën këshu dhe qa po bënë, qa do ja për shasi, se donin... E dhe shdukur si motër e madhe, se ti... Ere,
Edhe u futa brenda në institucion, fëmijët vinin nga mbrapa. Pastaj aty kam gjetur për herë të parë Drita Zenelin si mësuese, si drejtoresh e shkollës. Respekt. E institucionit. Pastaj nuk ndajnda shumë se Drita u transferua, doli në pension dhe na erdhi një grup prap zonjë e për fëmijët, sidomos e për atë institucion dhe grua nderuar që tani ka ndruar jetë Efrosina Shestani. Respekt shumë. Një mësuese, një femër jashtëzakonshme. Edhe aty pastaj filloi lidhja, mu dha puna, unë kujtoja se do kisha vetëm një grup të vogël fëmijësh dhe do bëja vetëm punën e mësuese, se ashtu isha mësuese, dhe thoshja do bëjmë vetëm punën arsimore. Po kur pash pasaj e curin brenda te institucioni, aty ishte jo puna edukative vetëm si mësuse me umar me mësimin, po ishte një punë e jashtëzakonshme nga ana edukative, nga ana shëndetësore, nga ana e pastërtis, ishte një familje madhe si në shpi. Në shpi kemi një familje të vogël, aty ishte një familje shumë e madhe. Me ju keni qenë një vajzë e re. Si, pasaj thash vetes time që këtu nuk do jem mësuese, po do jem një prind i kushtuar këtyre fëmijëve. Se ata s'kishin vetëm edukatoren, e kishin si prind, që duhet të ti përkushtohesh shumë atyre. Pra si që thatë, ju nuk jeni nga Shkodra, keni ardhur për të studuar dhe jeni martuar këtu. Keni bërë një periudhë jo shumë të gjatë si mësuese në Bërditës. Në Bërditës, 5 vjetë. Dhe nuk janë edhe pak 5 vjetë. 5 vjetë në Bërditës. Por... Dhe atje kam lënë mbresa shumë të bukra, sa edhe sot kur kalojnë për Shkodër, vetëm nga zeri, mësuse mimoza më trasin nxënësit e Bërditës. Sa gjë e bukur. Shumë e bukur. Ndjej një kënaqësi dhe një vlerësim, them, s'më pas kanë harruar. Po nuk harrohen mësuesi. Tashmë, para jush, nuk ishte thjesht dhënja e një orë mësimi me etapat që ka ajo. Ishte shumë. Po, tani jo vetëm do të kujdeseshit për mbarvajtje në mësime, ndonjë herë mund t'i spjegonit edhe mësimin, por kishi një gam të qanë, ishte sfiduese për ju? Si ishte puna e përditshme e fëmijëve që kishim ne në patronazh, se unë kur kam shkuar në shtëpinë e fëmijës kam gjetur një shumë fëmijë. Me gjithë se me vitet që erdhen, fëmijët filluan që të reduktoheshin në grupe më të vogla, se kur fëmijët, me qenë se ishin shumë aty, edhe edukatorët kishin shumë ngarkes. Unë kam gjetur aty edukator të mrekullueshëm si Isak Dani, Shefik Sokolin, Leonora Gjulbegun, Servete Dizdarin, edhe shumë edukator të tjerë që kanë, Amidjali, Bali, Emra, kanë të ndëruar, disa janë, disa jo, po një respekt dhe një përshëndetje. Edhe më kanë dhenë shumë, se njëre mora, thoshja dojke, se nuk e përbaloja do të nga ana emocionale. Më thoshin që do të mësohesh me këta fëmi, do të bëhen si fëmit e tu që i ke në shpi. Edhe ashtu ndodhi, mora grupin tim, si gjithë edukatorët e tjerë, edhe puna e parë që ishte duhet të bëja prezentimin me ta, edhe kur u ambientuam, u bëm të lidhur si mishi me kockën, se ashtu duhet të ishen në vërtet, se të bënin të gjithë për vete. Ne kishim një orar pune, si thuash, se s'kishim vetë punën e filonim në orën 1:30 deri në 8:30 deri sa të vazhdonte, nuk ishte mbyllje, si thua, sa të reatoje të gjithë fëmijët. Kishim, po.
Pasta një javë kishim të detyruar që të flinim bashkë me fëmijë, kështu që fëmijët çdo natë nga një edukator që ishte, e kishte prindrin aty me vete plus që kishte edhe sanitaren e natës që flinte, që ishte për çdo urgjencë. Ishim prezent. Gjithmonë ishte një edukator prezent se çfarë do të ndodhte natën. Njëri rinte aty, tjetri shoqëronte fëmijën për në spital ose në urgjencë sipas rastit. Megjithse rall, ishim fëmijë të shëndetshëm, të fuqishëm. Kur kam mbaj mend kur vajta për herë të parë, fëmijët që ishin më të mëdhenj, një fije, më dolën përpara dhe ishte Çesk Kolvata. Çesk Kolvata kur më thot djali që është baba i punon te Rozafa, i pa Pepinit. I Pepin Kolvaj, uaj, thash unë, babën e Pepinit e kam patur nxënës në shpinë e fëmisë dhe u abit. Thash, ka qenë fëmi shumë i shkathët i baba i Pepinit, Luan Berberi, Luiza Pacuku, edhe shumë fëmi. Nuk i harroni emrat? Jo. Edhe disa harrojnë se kem po bëj 12-13 vjet që kam dalë në pension, po prap ku rri e kujtoj shumë. Të kanë dhënë ndjesi të veçantë. Ndjesinë e veçantë që kam patur për këta ka qenë vetëm dashuri, dhimbësuria që kam patur dhe dashurinë që doja të jepja për këta fëmijë. Puna jonë nuk ishte vetëm për edukimin e, për mësimin. Yeah. Ishte e dyta edukimi, ishte e treta shëndeti, ishte lidhja me shkollën e fëmijëve, aktivitetet e ndryshme. Të gjitha këto do organizoheshin brenda ditës, po kishim edhe aktivitetet mujore. Mm-hmm. Brenda ditës, megjithse ishte, shtëpia ishte e përshtatur shumë për aktivitetet që bëheshin, se brenda institucionit kanë qenë biblioteka, sala e lojnave, sala e koncerteve, ka qenë infermieria që ishte si për të marë prezente, për që kontrolloheshin për ditë fëmijë, që kishim doktoreshën Sabrije Vukaj, edhe infermieren Fatime Afizi që ishte po e shpismis që ishte rritur kjo. Fatime Afizi ishte rritur në shpinë e fëmijës, kishte mbaruar shkollën dhe ishte punësuar aty që tishte pre... Gje bukur, një lidhje veçantë. Me gjithse erdhën dhe të tjerë më vonë. Pas, po. Kur tek këto aktivitetet i bënim ne dhe brenda shtëpis, shumicën, se koha kur ishte, i kishin të gjitha kushtet një mendës të madhe, se kishim lavanterin, ishte puna brenda institucion, e organizuar shumë. Edhe mendësa, po kishte një regull, edhe një pastërti, dhe një disiplin, ku kam shkuar aty, se toshja do, si në shtëpi që fëmijët bëjnë dhe mundje këshu, ishte një regullt jashtëzakonisht mbreslanës, se të gjithë fëmijët e dinin orarin, regullin, si duhet të gjitha i bënin me veprimet e tyre. Edhe ora e studimit fillonim edukator që vinim, ishim të parët që i prisim fëmijët nga shkolla. Me çantat e tyre ata vinin me vrap dhe ne i prisim, i japnim quhesh jo klasa, se klasën e kishin në shkollë, po si grupim, shtëpia, kompani e quanim, edhe kishim me banka, me... Edhe vinte se cilja të çantën e vetë, në vendin e vetë, kishim dhe dhomën përveç, këtu ishte dhoma e studimit, kishim dhe dhomën tjetër që quhesh dhoma e gjveshjes, që ishni organizimi, që ishni në uniformën, se ne në atë kohë i qonim fëmijët, kemi punuar shumë, edhe kushtet ishin... Jo, kushtet të vështira, po ishte puna e rëndume shumë, se kur erdi demokracia, po ta tregoj dhe pjesën tjetër që aj sa munda, ishte më e thjeshtë edhe për fëmijën, se numri ra shumë, ne kishim 200 fëmijë kur kam shkuar unë. 200 fëmijë. Ishte një organizim që si ti vishje, duhesh të rije punës në te që të kom... Për çdo gjë, për çdo gjë, një përgjegjësi e madhe. Se cili kishte grupin e vetë, po se cili... Edukator kishte fëmijët e vet nga 35-40 fëmijë kishim ne në fillim fare. Kaq shumë.
njeriu një, dy, tre ka në shtëpi, prandaj po them, në shtëpi kishim shtëpinë e vogël, në institucion kishim një shtëpi, po një shtëpi të madhe. Që sot e duam ta kemi atë shtëpi të madhe, po kanë ardhur familjet duke u zvogluar. Duke u zvogluar. Shumë. Po thoni një të vërtet. Që familja është trishtuese paksa. Gjë e madhe. E vërtet. Edhe kështu që vinin nga shkolla, zhvisheshin, edhe se cili kishte vendin e vet, linte gryksen, shallin e pionerit, këpucët, edhe jakën e bardhë. Këto ishin të përditshme. Rregullin. Rregull shumë, po mos të mbash rregull aty, kishte e vërtet. Ishte një rregull shumë i madh. Puna jon kshu fillonte me fëmijët duke i pritur nga shkolla, rregullonin, shplodheshin se një gjys ishin në shtëpi. Që pra, në një çerek siç vjen njeriu për të shlodhur. Krejt si shtëpi. Zhvisheshim, bizetonin me njëri tjetrin, edukatorja kishte atë përqafimin, si a shkuat, si i bet, se do idhemi tjetër te lidhja me klasën, që anota shmorët, kush si u solët, si ishin me grupe, fëmijët ishin me grupe, si mas grupeve. Klasa e filloria, klasa e parë me dyse, edhe e treta me të katërt, në pasaj vinte të dvjeçarja, klasa e pesë, e gjashtë, e shtatë. Po që ishte në fillim kur kam shkuar unë? Që fëmijët, mosha, me klasën nuk përputheshin. Kishim dhe fëmijë mosh klas, kishim dhe fëmijë mosh të madhe me klas. Për arsye të ndryshme, kishin ngelur në shtëpinë e fëmijës që ishin një fëmijë mosh më të madhe. Po gjithsesi, ato ishin një komunitet. Një komunitet. Në fakt, të punosh me këto fëmijë do të thotë të evidentosh edhe shumë ndjenjat e tyre, se çka kanë, se kur kam grupet e fëmijët kishim të ndarë, se si ishin fëmijët, kishim fëmijë etima në grup, kishim dhe fëmijë me familje, me prindër që kishin trauma të ndryshme, se këta që ishin jetima ishin fëmijë që mund t'i kishin emrat e nanës ose të babës të identifikuar. Po, kurse edhe nuk ose disa i kishin të jo reale ato. Jo reale. I kishin vënë një emër, po të paktën njëri prind ishte real. Po mirë, sepse vinin nga Befotrofi. Kemi patur një Bora për shembull, që ja vunde emrin ata që e kishin gjetur, se e gjetën në borë, në të lënë në te ka qenë shtëpia te Befotrofi. Edhe si urrit Bora? Bora aty urrit shumë mirë. Dhe kur thoshtja unë Bora, pasaj ja mësova atë historinë pse ja kishin gjitur këtë emër. Jetim, e kishin lënë aty me një. E kështu pra ju jeni pjesë e të gjitha e curive të tyre, edhe dramave të fuqishme, që ata këto zemra të vogla, që ishin aq miqësore, që u pritën si një motër të madhe, që u erdhën pas kur ju kaloshin nga dhoma në dhomë, ata kishin secili nga një botë brenda vetes. Dhe të linin nga ndonjëherë se jo fëmijë le që i kishim mosh klas, po brenda kompanisë, për shumë kur fillon të ora studimit, ishin shumë të, se ishte prapë dhe aty vështirësia e vetë, se i kishim të ndarë fëmijët në dy shkolla, edhe grupin tim, në shkollën Salo Alili dhe në shkollën Gjeladin Fishta, se po t'i qonim të gjithë, nuk i përbalonin do të edhe të ndarë në për klasa që ishin, edhe kështu që ishin dhe në Salo Alili dhe në Gjeladin Fishta. Kur vinin pastaj, kishim komunikime mësuset shumë, kur kishin në një gjëtë që nuk ju shkon të mirë, na qonin, kishim një fletore, e mante një fëmi, se ishin fëmi, klasa e dytë ishtë, e kisham për shumë klasën e pesë, po klasa e pesë nuk ishte në një shkollë, në një klasë, ishin në klasa të ndryshme, edhe do vinin fëmit me detyrat të ndryshme, nga se cili mësus shume vështirë. Ju kishi për tu ardhur të gjitha detyrave, të gjitha, kur uleshin, e kishim edhe të, do me thënë, po të gjithë
Si pas kapacitetit, se kishin fëmijit me zhvillim shumë të mirë, për shembull, kishin normal, po kishim edhe fëmijë që me zhvillim më të vonshëm që ishin. Po gjithsesi, po puna bësh shumë mirë. Si nga ana e mësuesve edhe nga ana edukatorëve. Besoj se jeni dëshmitar të shumë ndjesive që ju keni përjetuar, sepse një takim me prindin, një lot që një fëmijë nuk e merr të gjumi, sepse u kujtoi diçka. Ja, patjetër që kanë qenë gjana internet, po ta them të vështira. Kur na erdhën fëmijë, na erdhën nga Korça, se kanë këta kanë patur dhe drama psikologjike, po familje që është bërë dhe krimi brenda familjes. Po. Se nuk po ndodhin vetëm sot këto gjëra, kemi patur motër e vlla, tanin edhe pranvera Muça, na erdhën nga Korça. Edhe ata që janin rinin se ju kujtohesh gjithmonë ajo skena që kishin parë në familje. Në sy një krim kishte ndodhur te prindrit, se s'po e zgjas shumë, edhe këta fëmijë të rinin shumë të zymt. Pranvera ishte një vajzë aq e bukur dhe e zgjuar, edhe tani vllajin e kishte dhe rinin. Nuk ju mbushte syrin shtëpia e fëmisë me gjitha ta, se ati ishte një dashuri, kush vinte e afronin, ata që ishin më të mëdhenj, afronin fëmijët që më të vegjël, ishte ndërsa me tani. Ta rinin në fillim si më të, edhe i thoshim qa ambientohu këtu, zyshat ka gjan, këtë djalin e vogël për një javë e mirja me vete në shtëpi, se ishte edhe i bukur dhe më vinte keq se qante ky e bënte edhe të motrën më tepër e mërziste edhe më shumë. Edhe kur e kam marr për herë të parë në shtëpi, edhe i them vjerës time e Trisja Majko, se ishi. Po. I them Majko, kam sill një djalë, i kisha edhe dy fëmijët e mi dhe thash, Majko, kam sill edhe një çun shumë të bukur. Pa jo nuk e kuptonte, shtëpi fëmijë, thoshte punë në shkollë edhe ja tregoi unë historinë. Ajo filloi që të qante, i thash unë, nën, thash, unë e kam sill për ti kur lodhve këtë fëmijë, jo që ti t'ja ashtu. E mori e përqafoi, edhe me fëmijët e mi pastaj e mbajnë edhe kujtimet, se fëmijët në një mosh ishin, klasën e parë kur erdhi ky. Edhe u ambientua pastaj, edhe kjo pastaj, duke u rritur e mori veten, se kishte edhe vajzat të mëdhaja, që i mbanin shumë afër këta fëmijë. Po këto histori... Këto historira, sa historira, na erdhin një katër fëmijë nga Beltoja e Shkodrës, edhe ata kishin një traumë, po jo kështu. I kishin futur tijatin në burg, vete nëna për ta parë, kishin ndezur që myrin dhe i kishte zënë, kishin ndekur nga asfiksimi i tymit që myrit, edhe ata prisnin nënën që të vinte, se ka shkuar me pa babën në burg, edhe kur marin lajmin, edhe ata ishin shumë të tronditur. Do me thënë, kemi patur aty, ata të shpot të vrisnin shpirtërisht. Ju nuk i harroni. Ka patur dhe shumë të tjera, po mbasa ato ditë, ndoshta nuk ju është hequr nga mendja, dhe i keni përjetuar edhe shpirtërisht, ndoshta kemi patur dhe raste që s'ja kemi treguar. Po të tregoj një rastin që ndodhi tani mbas demokracisë, që na u bë si na prun dy vajza se ishin ndarë, ka patur dhe atëre divorce. Ishin ndarë prindrit dhe e jema se kishin fëmijë dhe nuk fukarejnë familjet në atë kohë, nuk i mbanin dot dhe i sillnin për çështje ekonomike. Edhe i kishin sill këto. Mbasa muajsh kur ne morëm vesh edhe vinte shpesh ajo për t'i parë. E jema. Ishin dy vajza të mrekullueshme, familje të rregullt. Po. Edhe të veshura bukur, se edhe fëmijët kanë atë lezetin e vetë, natyrisht, natyrën e vetë.
kur ndodhën këto në kohën e demokracisë që iknin jashtë me gomone, me kshu eksodet edhe na erdi për erë të fundit e jema dhe na tha që unë do ikin do ta marr një rrugën për në Itali se e ka marr shumë erë po nuk dua të shkoj thot se kam dhe motrat atje dhe pasaj të regulojmë vetë dhe do marr edhe dy vajzat. Ndodhi tragedia e vërtet, si kur erdi i paprerë të fundit ato dhe kam bërë unë muhabet me nënën e tyre në fund fare. Ishte ditë e diel kur erdi dhe tha, për i shof tha prerë të fundit, po do t'i marë. Kishte një kshu dhe ndodhi ajo tragedia e 9 janarit, kur morën... 2004, pa. Neve nuk ashtu, e morëm vesh më vonë, kur dan embra të këshu dhe thoshim ishalas, po e marin vesh to se do të rënditen. Edhe i afshem, i thoshim mami do vi, mami këshu, mami ashtu, por fëmit që kur shkuan në shkollë, e kishin jatan në mënyrë këshu dhe atë, se fëmit të jashtëm nuk dinin pa. Nga këto në shkollë. Edhe kur po vinë këto duke qarë dhe në thane që mami nuk jeton është, jo, i thamë neve, e morëm pastaj, se erdi dhe lajmëruam dhe tezen, kishin njerës të tyre këtu, lajmëruam njerëzit e vetë që jam bushëm, po në shpirt ato e kishin edhe jurinim shumë afër, sidomos natën kur qani nga në njerë, qake, jo ndo një andër, jo ndo një gjë që... Keni bërë shumë shërbime natën? Natën, kemi fjetu një javë, ata ishin... Po, ju vetë, e se kishë problem, ju linit familjen tuaj, fëmijët, po, me shortin të gjithë. Kishim të lidhjen pastaj me familjet e jashtme që i simulonim fëmijët, kush do mësoj më bukur, që i quanim patronazhet. Patronazhet që... Vinin familjet më dhaja nga qyteti dhe vinin i minin të shtun ose të djel e kishin gjithmon edhe në rast festash për vitin e ri, për festat 28-29 nëndori që ishin festat e asaj kohë edhe ishin familjet Zaganjori, Lici, Barbulushi, tër familjet e mira shkodrane. Një punoj se joja ka birsuar ma djel dhe një. Da, vite... Engjëllusha. E kam pas njëherë në emision. Kemi patur edhe pastaj nga patronazhet, filluan që kishim dhe fëmijë shumë të mirë, filluan dhe kjo që ti mirnin, ti afronin dhe ti bënin fëmijët e vetë. Si për shembull adaptimet. Kemi patur Engjëllushe Kazeli, nuk e di si e ka patur. Kozeli. Ajo ishte... Një fëmi prej Durësit, e kishte prindrit në Durës, po ishte fëmi shumë imbarë, vajz ishte. Aty punon të edukatorja e vetë që e kishte në patronash, ajo kishte 3 djem për vete, edhe tha, ju njitë edhe kjo, tha, pa e ditur që ishte do dilte me zhuar si e me këshu, po nga që ju njitë për... Që në hershmëri. Që sa e pa... Tha do të marë, tha do të besi vajzën ti me unë tre qunat i kam, tha edhe e një lushen e bëri 4 fëmi, shumë bukur. Kemi bërë pasaj ceremonin kur e mori e një lushen, që i shkuam në shpi, u bë edukatorja mërvete, ngrisha me vajzë. Edhe sot e një lushja është në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, e martuar me fëmi, edhe... Se mërvetin e 39 edhe mërvetit ti ka bërë bashkim familjar që shkon e vjen e shef atë. Qfar historish? Histori që nuk shlyhen në jetë, sepse janë histori që lidhen me ndjesit më të fuqishme. Shumë njëriut. E bëm për vete. Pasaj kemi patur shumë adaptime neve kur erdi koha e demokracisë. Se në kohë kishim... Me sistemin tjetër nuk ishte shumë, imbanim aty dhe gjendja me botën e jashtme ishte mbyllur, brenda në Shqipëri, rrogat e... Po, ka qishte. Edhe botë që vinin familjet... Edhe i merin, ata gëzonin ditë shtune, i bënim dhe një qikë si...
kush do mësoj më mirë, kush do mësoj më mirë, do ta ketë lehen për të shkuar te patronazhi, edhe visheshin gëzimi tyre se visheshin me rroba të reja, festa, të festës, edhe gëzoni dhe shkonin. Dhe po, familjet i prisnin... Kjo është zemërgjërsia edhe prisnin, qytetarve të Shkodrës. Të Shkodrës. I prisnin shumë mirë dhe ne kishim për detyrim. Qa, branda pro... kolektivi që ishte branda, i merte. Njerë, njerën si ti qilonte, po, i merte. Ju vetë i edhe mësusët e shkollës, po, gjithashtu. I merte. Sa gjatë ishte... bukur, të dhurosh dashuri. Ha. Në fakt, unë duhet të ndalem tek një pik shumë rëndësishme e jetës të këtyre fëmijëve, të cilët ju në një farë mënyrë edhe keni ndjekur. Një moshe caktuar, 14 apo 15, është ky institucion. Më pas, aty tani mos më prek në atë se pika më e dobët, dhe jo vetëm e imja, po dhe institucionit dhe edukatorëve dhe punëtorve të tjerë, ishte kur dil nga shtëpia e fëmijës. Ata, kur bërin gati ato çantat, ato trastat e çantat e vogla, që do largoheshin prej shtëpisë fëmijës dhe thoshte, zysh kush do na shikoj, ku do shkojmë. Po kishim edhe fëmijë të mirë. Atëre ne i qonim në përshkolla, edhe fëmijët që ishin më të mirë i zgjidhnim shkolla. Të mirë në mësime. Në mësime. I jepnim si pas shkollës, e të vinte edhe ashtu. Për shembull, kam patur inxhinier në bashki, Gafor Tërnova. A i ka qenë i shtëpisë fëmijës, ishte nxënës si shkëlqyer, vazhdoi inxhinieri, u kthye në qytetin e vet, edhe punonte në bashki, po sot më duket ka ndryuar, nuk e di ka... nga një sëmundje era. Pranvera Muça, që thash, ajo fenomen e quam në shkollën mjekësore, kishte në Tiranë, për shkollën e mesme. Baroj shkollën e naltë edhe u bë dentiste. Sa gjatë bukur. Kishim mësus tjetër që erdi dhe në shpine... Ja, kjo infermierja e... Infermierja. Kishim Ladi Kapinovën. Klajdi Kapinovën. Mbaroja i mësusri, nuk e di për histori geografi, mbaroja në Amerikë. E kam lidhje me të gjithmonë. Edhe e shef si vjen se dhe ju i përmandët disa nga fëmita. Po, janë të njohur. Edhe aji mbaroj histori geografi edhe i them unë. E kam patur në Zenës. Erdi aty edhe i them, Kladi u bëm kolegë bashkë. Edhe shumë djalë i shkëlqyshëm. Shumë djalë i mirë. Edhe kja aty pasaj kur erdi demokracia, thoshte nuk dori këtu, duat edhe sot është në Amerikë. Djalë i mrekullueshëm. Janë histori shumë të veçanta. Ja, Qeskë Kolvata, për shumë, baba i Pepinit. Edhe a i shëritur, formoj, doli nga shpjep, mis, vazhdoj mekanike. Në fakt, është një fakt që në një periud të caktuar, para 90-s, shumë prej këtyre fëmijëve kanë pasur një ecuri shumë të kujdesshme të nga shteti. Nga shteti, se i qonim jo në konvikt, i qonim konvikte si pas shkollave, po kur mbaronin punën, për shembull, i gjente apartament, se në atë kohë nuk ishte e kështu që... Kërse i sistemonte 5-6 vajza, e kishim edhe ne më të lehtë. Pas viteve 90 ka qenë më vështirë. Më vështirë, u bë për ta. Shumë e vështirë. Se shkuan për konvikte... Shkolla nuk edhe mësusët pastaj nuk interesoheshin aq shumë. Jo, jo, edhe... nuk ishte për kujdesja që ishte më përpara. E të vërtet. Jo, ashtu ka qenë. Kishte shumë. Ka pasur edhe zbrasti në kuptimin institucional për të cilë këto, pavarësisht se ata shkuan në konvikte, por... Tjetër gjatë, tjetër... Janë histori që të cimbisin pak sa. Kishim për shumëll Enerjeta Zhillën. Po, Viktoria, mësusja, është rritur në dorën tonë. Edhe që kemi equr për ta qua në shkollën e muzikës, ishte edukator Hysen Gagnola. Po, Gagnola. Respekt. Respekt për të se ka ndëruar dhe jetë. Kemi kujtime, kemi kaluar dhe vetë në edukatorët si një... Se prindri, po uzu me njeri tjetrin, është dhe shembull për fëmijët, ne vesileshi me njeri tjetrit shumë
shumë të edukuar, ishim qitë me gjithë me respekt. Edhe fëmijët ishin, se prindri është figura e fëmijës. E fëmija është pasqyra. Edhe a ishte zotni burë. Nuk donin ta, se ishte një qikë si me gjoja e bëni, e bënë, ku na të solën e, thoshnin për enerjetën, për shumë me na i solën si fëmijë me zhvillim jo të mirë. Ajo erdi tek ne, e punuam, e bëm, e quam në shkollën e... U bën një mësuese një shkëllqyshme dhe hiptore. Edhe punuam shumë e te, e quam në shkollë të muzikës, mbaroj shkollën e muzikës për piktur. Atere, thamë do vazhdosh të bësh atë praktikën që të qojmë në shkollën e institutit të arteve. Edhe Jusen Gagnola është marë apostat, si një, jo fëmita kishte... Po, e ka bërë për të 10 e rrugën që s'ta paguan, kush e bën sot një mësus ose një duka të marri 10 e rrugën me të, duke ishe shoqëruar e nërjetën, duke bën ato testet atje, konkurset, edhe vinte prap këtu, punonin prap neve me nërjetën, e kam bajtur dhe unë e kam dashur shumë, dhe kur shkoj të këtë, kjo konvikti këtu të safet spaju, bashkë me vajzat e tjera, beson një një javë shkoja pja kafin aty me ato flokët e saj kaqurela, kishte një dhomë të veçante, kishin lënë si e më bënde kafin me atë gjezën, si tani kujtoj ato, pasta iku në Itali. Këto edhe janë sot djesi... është në Itali e në rjeta. I banë ju këto kujtime, do me thënë këto lidhja? Unë tani me Ladin Kapinovën, i mbaj, me në rjetën vetëm pyes vajzat se jam... Jo vetëm ata që kanë ikur, por edhe jo, me këta, me këta... po këtu kemi shumë, kam Gjon Kolën, Mondizanon, shpëtim Flamu Shpatin, këte e kam edhe afër apartamentit, është martuar, sa e shkoj me pi kafe, e i them... Flamur, si ke qenë ti. Sa gjerë, bukur. Po kam dhe fotografite shumë prej tyre dhe kam formuar një album timin. Tër kujtimet dhe aktivitetet e shpisë fëmis. Aty neve kemi patur muzeum në shpinë e fëmis. Që kur u krijua, edhe vazhduam. Kur erdi pastaj kjo ko, si e prishën më. Neve thoshni mos e prishni re muzeumin, se për çdo gjë duhet. E është dëshmi. Dëshmi. Se unë pasaj për kaq vite që kisha fletore e muzeumit, që e mbaja se i mësuse historie, edhe i shkruaj ta çdo aktivitet, çdo gjë që bësh për fëmijë që largoheshin, kush, mbaj një historin, aty tani është bërë e prishëm. Edhe më ka ardhur shumë keq... Po ju jeni dëshmitar edhe te curisë mjaftë të fëmijëve të shtëpisë. Mbanim, albumet ishin të mëdhej, se çdo aktivitet që... Sa shënoja historiku, no? Aktivitetet që bëshim, lanim fotografit, më ishte, nuk e di si ishte e curia, shume... Një përkujdesi, dhe vinim album. Edhe një organizim. Banim albumin dhe vinim aktiviteti, më datën kaq, u bëb me këtë rast, edhe vinim fotografit, ishte, ajo ishte dëshmim, më. Po aktivitetet e tira që bënim, me fëmit, çdo muaj aty kishte aktivitete. Se ishin shumë fëmi. Se cili kishte datë linje në vetë dhe muaj për muaj ishte fest. Po viti ri si u bënd atje. Viti ri me dhuratat. Ishin dhuratat, kurse dhuratat nga më të shtrejnëta. Shpia e fëmijës ishte situash në kohën e partisë, ata janë quajtur pëllumbat e partisë. Ashtu e kishte pëllumbat e partisë, janë bajtur shumë. Lodrat nga më të bukra, gëzonin kur i minin ato lodrat. Me gjithse datë lindje t'i kishin, blinin qartë dojnë, e minin fëmijt, me ato lek, qatë kishin ata qef, e blinin atë gjenë që ju duesh për datë lindje. Edhe sot, por kanë ndruar disa gjana. Disa gjana. Në atë ko i bënd e shteti dhuratat, kurse sot... Donacionet. Njerë donacionit që i ri për... që i interesohet më shumë, shpres për botën. Shfredi, bash me brenda. Zefin. Me brenda kë... Si pat... Alfredi, shumë njeri i mirë. Respekt. Bashk me të shoqen,
Unë edhe sot, kur ndalon, kur kalon ai me makinë që më shef mua, ndalon makinën, edhe ma bën me dorë se njeri, kam punuar shumë edhe me këta, qa kam patur tesha shpije, raqe shpije që do t'i iqa, ja jepja Fredi dhe thoshja, jepja një familje, familje që të ndime, se ndimonte edhe familje të veçanta. Në fakte, kam përshtypjen se fëmijet e shtëpisë të fëmijës kanë pasur një raport të veçant me njëri tjetrin. Ato edhe mund të zjeshin, se zjen fëmijet, por ata ishin motra dhe vëllezër, e mbronin njëri tjetrin kudo që të kishin. Dashurin dhe mbrojtjen për njëri tjetrin e kishin të veçant. Nuk... Ai më i madhi e kishte në patronazh një më të vogël që e ndimonte, më darke, edhe vajzat bënin shumë bas këtyre fëmijëve të vegjël, që i kujdesin me lakem, me ladhemët, i vinin për të fjetur. Kishte shumë, aty bësh një jetë edhe e gëzushme, po dhe e trishtushme. Dhe e gëzushme, kur kishte festat, ata gëzonin, visheshin, zbukuroj shpia, visheshin bukur, gëzonin pa mas. Edhe kanë qenë fëmi për Zotin. Unë edhe tani kur kanë... Se i keni dashur, prandaj. Prandaj ju duken shumë të veçantë dhe vërtet të veçantë. Pasaj kishim një lidhje të vetë me shtëpitë e fëmisë të tjera ne. Kishim me Tiranën edhe me Sarandën. Edhe ipnim, shkonim çdo vit, njërë të njëra, njërë të tjetra. Dhe korespondentet që mbanin fëmijët me një, që zinin atje në një shok, në një shoqe, i shkruanin letra. Se ajo ka qenë me letra në kone, letra ka qenë gjë më e bukur. Sot mua nuk më duket reale. E vërtet. Letra ka qenë... Ata gëzonin, rinim dy net me atje, edhe ata ktheheshin, pastaj na kthenin vizitën. Si në shtëpi, që shkonin, fëmijët e shtëpisë shkonin te hallat e tezja, ata shkonin te shtëpia e fëmijës. Po keni bërë një punë jashtëzakonshme. Shumë, kur shkonim atë në për ekskursione, edhe në për ekskursione qytetesh, kemi patur shumë aktivitete më përpara, kur kam qenë unë, se në kohën, e bëra dhinçi nga koha tjetër, po nuk krahasoheshin dy sisteme situash në ju jeni dëshmitar edhe i vazhdimit e curisë të jetës së tyre. Nëse nuk gaboj, jeni dëshmitar edhe të ndonjë lidhje martesore që ata kanë pasur me njëri tjetrin, të krijimit të familjeve, i keni ftuar, keni qenë si thuash krushqit e tyre, nuk e di, ha? Kështu me njëri tjetri nuk kam patur. Nuk kam pasur, po. Me të tjerë. Me të tjerë, po. Kemi patur, Sokol Murati sot punon në shtëpinë e fëmisë. Edhe, unë kam, kur kam shkuar, unë për herë të parë, Sokol i ka qenë klasën e dytë. edhe më mban mend se aty u rrit pasaj deri në tetën, edhe them Sokol, si ke qenë ti i vogël, kokën e ke patur një çiksi të madhe, edhe gjithmonë eci e kokën parë. Sokol Murati sot është kryetari shoqatës fëmijëve të rrethit të Shkodrës. Ai mbaroi shkollën industriale, pasaj caktuan te shtëpia e fëmijës punonjës aty, mirë mbajtës, pasaj filloi të bënim edukator për natën. Kujdestar natë është sot. Ai u martua pastaj, thoshin më Sokol se po t'i iki mosha, si fëmi tanë që i themi, e Sokol po t'i ikën mosha, po t'i ikën, si fëmive që ju themi, po t'i ikën mosha, duhet të kryosh familje. Edhe mori një vajzë shumë të mirë. Zhabjaku, mua aty afër shtëpisë e kishim zhabjakët që janë të shtëpi, afër të shtëpia e fëmisë, Jesmina i quajnë vajzën, ata edhe më tepër e bëri këtë Maria, që ka qenë në parashkollore, Marie... Një prej mësuesave aty. Një prej, ka qenë drejtoresh... Paci, si e ka, te truma të universiteti e ka shpine madhe, ka që dhe drejtoresht e shpia e fëmis me të meta mendore. Po, Marie Sheldia. Sheldia. Edhe ajo e bërë një propozim, në nga u duk vajzë e mirë,
për zotin. Ju ishi si ato prindrit po, që na bënte propozim. Kujdeseshi për mbarvajtjen, ha? Dhe bët një dasëm. Bëm një dasëm, i morëm, ja da dhe me bashkia me këto institucionet. Disa fonde. Me fondet. I blem edhe shpi, edhe sot për zotin ka familje të mrekullueshme dhe dy vajza. Edhe punon edhe vet aty dhe aje di më mirë që do me thënë të rritesh në shpinë e fëmijëve aty. Kemi dhe një shkodran, një Luljeta, që e kemi martuar dhe atë këtu në Shkodër. Edhe kur e takoj se del me burë dhe me fëmi, dhe një ditë kur e pash, se e kam par me fëmi të vegjër, po nga që vitet kaluaj, edhe thash unë, qa e ke këtë djalë? Djalë im, tha, mashallah, alamet fëmije. Ja, që ben, ja, që skolvata, kramu shpati, edhe kjo që kam unë afër, kam anë një grua të mrekullueshme, apartament, ka dy vajza, i kanë mbaruar universitetin, punojnë sot në Tiranë. A i vetë punon në shitës, në Zrale, me kapur një biznes të vogël. Do me thënë, e kanë gjetur në atë ko, po i kemi ndimuar shumë. A i sistem, kurse sot së interesohen fare. Kam një djalë që e mbaj gjithmonë. Jo, ka shtëpimi moza, ka shtëpi, shërbimi social, ka. Por, ndoshta... Ka patur një vjushmëri institucionale dhe sot, por sot ka ndruar shumë marrëdhëniet. Ka ndruar shumë marrëdhëniet. Vërtet ka shërbimi social, por ju e quani dashuri shumë të madhe, sepse jeni përkujdesur vetë. Ju i mbani mend me emra, keni disa vite që keni dalë në pension dhe ato njerëz nuk ju hiqen nga mendja, sepse nuk ka qenë një marrëdhënie me shifra, me numra, respekt për të gjithë që punojnë në atë sektor, por ka qenë një biset me zemrën e tyre. Me zemrë, me ndjenja, me shpirt. Aty, me njeri unë. Ka të bëj me njeri unë, pos të afrua fëmija vetë aty. Mos e thuaj. Ne jemi nana vetë. Dhe, sa e dashur është figura nanës, e prindit, e familjes. Dhe kjo ka qenë ajo... Sfida më e madhe juaja. Mimoza, e ke pyetur ndonjëherë vetën, çfarë i kam dhënë unë asaj shtëpie të fëmijës dhe çfarë më ka dhënë ajo mua? Për zotin, për të dhënë kemi dhënë shumë nga të gjitha anët, si nga edukimi, si nga ana shpirtërore, si nga ana, çfarë të them unë? Si u kemi lënë, unë për veten time si kam lënë gjëmarë. Por edhe për të marrë. Edhe kam qenë edhe tip shumë i dashur. E kam vetë tipin shumë. I kam afruar sidomos vajzat njerë gjithmonë edhe më donin. E vërtet. Kanë qenë dhe vajzat mrekullueshme. Por ju jeni pasuruar shumë si njeri. Jeni barë një grua. Prej tyre kam marrë njerë. Si mund të jetosh një njeri pa nëne, pa babë njerës, dhe pa përkraje, si do të përbalosh e familjes. Dashurin që kishin ata, se mund të jesh në familje, zijesh e fëmijte, po ata të kanë dhe një dashuri të madhe, se e shifje aty si e ndimonin dhe si e donin njëri tjetrin. Edhe shpesher kur zijeshin fëmijt në shpi, thosh ja unë me një reshamu nga fëmijt e shpisë fëmijës. Për të gjitha gjerat nga ndonjë, për nga pastërtia, ose për ndonjë punë që i caktoje në shpi, për shumull, jo bëhe ti, jo bëhe unë. Kurse atje ishin të gatshëm ta, i bënin vetë të gjitha gjerat. I krasonim fëmi tanë me, i thoshim bëhe këtë, si e bëjnë ata, se atje ishte një shkollë e veçantë. Edhe lidjet me fëmi tanë, i kishim fëmi të shpismi, me fëmi tanë ishin shumë të tapër, se kishim plajin. Pushimet verore i kalonim në Velipoj. Aty kishim shpin e plajit, fëmijët edhe sa gëzonin kur vinin 2 muaj aty, jetën që kanë bërë aty në plajë, ata të mbajnë mend sa të jetë jeta, se kishte një aktivitet, plajin plajë, ushqimi ishte, se në të ditët e caktume ishte një guzhin dhe një, si thuash, i mrekullur regull të ushqimi, do me gramatur, po dhe me cilësi.
Kurse aty në plazh ishte edhe dy fish më i madh ajo, kuata, për shkak nëse e kishin 5 lek këtu, atje e kishin 10 lek. Ishte kuata më e madhe se dita më e gjatë, shkonin për pushime, deti donte më shumë kalori e ushqime, edhe fëmijët tanë me fëmijët e shtëpisë mis si dallonim kur shkonim atje një lloj, yp të tër, një lloj. Gjet bukur shumë. Kështu njeriu edhe shumë fishohet. Kështu njeriu pasurohet. Ja, në një bisedë që ne bëm bashk, Cecilia dhe që na ndjen, të duket sikur ulesh në ato ndjesitë më të qenësore njerëzore, siç është dashuria, dhëmshuria. Këto dy gjëra sipas meje ecën paralelisht. Po nuk e deshe, po nuk të vëndi diçka, nuk kesi si të bësh për ta. Kështu që kjo është një vatër shumë e dashur, një vatër ngrohtësie, një vatër që e shumë fishon ndjenjën humane dhe bën atë të mos njo kufi në kapërcimin e vështirësive. Kemi pa, lidhjet njerë kanë shumë të lidhjet që kemi për shembull sot që mbajmë neve të nuk të lënë të hiqesh të shkëputesh nga shtëpia e fëmijë. Se sa bëm një bisedë me një fëmijë të kujtohet, e di si është truri, si një film e seri që kalojnë të gjitha të shkojnë në përmendje. Edhe them ua çka ka hequr ky fëmijë për shembull ose si është rritur, opa truri. E ke parasysh ato filmat vizatimor me përpara që kanë gjenë shumë. Nga që jeni njëri i dashur, Zysh Mimoza. Shumë. Ju po kërkoni një emër në telefon? Po kërkoj një emër. Unë mbaj lidhje të ja, e kam si djalin e shtëpis një Sabael Gjyli. Prindrit e ti kanë qenë me të verbër, edhe njërë një java ta prindur do vinin t'i shikonin. Edhe sot unë me prindrit e ti mbaj lidhje, me këtë kam baruar është në një firëm në Tiran, e kanë marë, në një firma e kanë marë, kam baruar shkollën ekonomike, universitetin, a i vetë pasaj kur mbaroj, edhe më merë gjithmonë në telefon. Edhe e kam në telefon, po to muajin e fundit na kam dekur dy fëmijë të shtëpisë fëmisë. Njeri pati një aksident edhe shife si më i dërgon njoftimet. E kam shife edhe si bëhet ceremonia, Zysh Moza mos u shqetëso se ja kemi bërë mirë ja me dokument. Me keni prekur. Me edhe i themun qofshit vetë se i shof ashtu. A ke patur mundësi Zysh Moza me arë, po nuk kam mundësi, për shembull, i dërgoj. Me zë, të gjitha, i kam, ja, i shikoj. Sokol, kë, më ka ardhur shumë keqë për të, se kanë qënë dy vlezër. I shikoj. Ato pavarësisht të viteve, ato janë aty. Edhe unë, i dërgoj fotografit e mija, mos ashtu. Shife, dalë ose kam bërë këtë Sabel, edhe për vitin e ri, për vitin e ri i kam quar urim të veçanta për fëmijët që ashtu, për zotin. Nuk shlyhen lejt. Mbajmë, edhe sa do t'i mbaj unë afër, po si prindri nuk e zëmëson dashuria e tjetër. Keni një mesazh njerëzor? Unë mesazhin e të gjithë fëmijëve të shtëpisë mis i uroj nga zemra që të jenë një në radhë të parë mirë me shëndetin e tyre. Edhe ata që kanë krijuar familje, ta duan familjen ashtu si e kanë dashur gjithë familjen e madhe atje ku janë rritur, edhe kudo që janë, jetë e shëndet paqin gjithmonë, me kujtimet e tyre më të bukra. Qofsh gjithmonë e nderuar. Faleminderit shumë. Zysh Mimoza. Kozeta më kaqe se... Fakt, për mua sot, ky takim ishte shumë i veçantë. Ishte takim me ndjesitë më të bukura, më madhore, më madhështore që ka njeriu me dashurin. Po nuk patë dashurin, nuk mund të bësh asgjë me shpirt. Ju e keni, vazhdoni ta keni këtë dashuri për këto njerëz.
qofshi nderuar. Paçi jetën i gjatë dhe këtë familje të madhe dhe familjen tuaj sepse ju keni fëmijët tuaj. Paçi mbarsi, suksese. Faleminderit. Ju falenderoj shumë për të gjithë ato çfarë ju that sot në mirëmëngjes Shkodër. Faleminderit shumë edhe për ju dhe kjo studio mban shumë njerëz edhe biseda shumë të këndshme për shkodranët. Ju falenderoj që sollët historinë tuaj, por jo vetëm tuaj, histori të madhe. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Mirëmëngjes Shkodër. Emision informativ, social,